Për shëndetje, duke patur parasysh të gjitha denoncimet që na kanë bërë spektaklet të tjera të humorit në Shqipëri, stafi ynë mendoi të nxirrte në treg një portal të ri. Portali do të quhet jamtransparent.al.gov.pum pum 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 pum. Po, këtu mund të gjeni gjithçka. Nëse ju për shembull do tentoni të dini se çfarë bëhet me kërthizat tona, po, ju mund t'i shikoni ato sepse rrobat tona do jenë transparente, do jenë prej plasmasi. Ose për shembull, ju do tentoni të shikoni se ç'bëhet, do tentoni të dini se ç'bëhet me po, me atë ç'bëhet. Ju mund t'a shikoni sepse ne do jemi transparent deri në fund. Kështu që ju lutem, po ju lutem, na klikoni. Pik, pik.